pas tani është rroda që të bashkëpisedoj me tuftuarën time të rrodhës dhe me mua këtu afër është Drita Kadriu e cila përveç mësuese ka kaluar edhe në shumë pozicione tjera sa i përket arsimit. Do të flasim për rëndësinë e fesës së 7 marsit, po gjithashtu edhe shumë çka rreth eksperiencës së zonjës Drita, e më mirë na flet vet ajo. Zonja Drita është kënaqësi me të pas në studio, faleminderit shumë, kom derin që të kom përpara. Faleminderit për ftesën, edhe unë jam shumë e nderuar me qenësat me juve, edhe ju përgëzoj edhe për televizionin edhe për ambientin kaq të mirë. Shumë faleminderit. Sot është 7 marsi, juve keni qenë mësuese, më pas keni pas edhe pozicione tjera sa i përket arsimit, ndërsa tani jeni drejtorish, gjithsesi me nxënësa, me njerëz, me këta që le të themi janë e ardhmja jone dhe marrin le të themi nga pikrisht nga mësuesit hapat e parë të jetës. Po, zakonisht thuhet që profesioni mësuesisë është ndër profesionet më të shquara, po mësuesit edhe besojnë këtë. Është me qenë mësues, është një përgjegjësi shumë e madhe, ndaj fëmijëve që i kenë klasë, po gjithsesi edhe ndaj prindërve që ti besojnë më të shtrejtit e tyre, të cilët kalojnë një kohë shumë të madhe në ambientet shkollore, institucionet edukative arsimore, dhe është e vërtet që me qenë mësues është një përgjegjësi shumë e madhe. Festa e 7 marsit, sa herë që vije, neve si mësimdhënës në rikujton atë rrugën e gjatë të kombit dhe përpjekjet shekullore që i ka bë kombi ynë përmes me njerëz, me patriot, për edukim, arsimim dhe civilizim të brezave. Kjo është arrit veç falë shkollimit edhe pse është realizu gjithmonë në rrethana shumë të vështira historike, ekonomike, sociale, politike. Jo gjithmonë kanë qenë në favor të zhvillimit të ofshëm e që ne sot jemi të barabart me vende tjera. Po me gjithate, kjo pranvera saher që vjen, mësuesit i lidhë edhe me historinë e kombit, edhe me historinë e arsimit, janë shumë gusht lidhura. Sa më shumë që është shtri arsimin në popullin ton, aq më shumë është ngrit pozita politike e vendit ton, e Kosovës, po edhe trojeve shqiptare. Dhe njëkohësisht, sa më shumë që është ngrit pozita politike, aq më shumë është shtri arsime në trojet shqiptare. Kështu që këto janë ngusht lidhura në mes veti dhe mësimdhënësit e ndjejnë, e din, e flasin, po nga njëherë ka nevoj për ma shumë zë, që të vinë në qendër të vëmendjes, në shëshëri, në mënyrë që këtë përgjegjësi në brezave të ri, unë në festën që ne shënuam në Mitrovicë, ju thash, e di që jeni duke mendu shumë për fëmijët të cilët shekulli jetësor i tyre le themi më rrinë të viti 2100. Edhe ne si mësues, si sisteme, si shkolla, a jemi duke i përgadit ata për këtë sfit, a jemi duke i balafaqu nxënësit me të ardhmen e tyre, a jemi duke pa një vizion, le themi 5-10 vitet e arshme, 15 vitet e arshme, ku kanë me qenë nxënësit tonë, shkolla tona, sistemi jonë, që kërkon të ndryshohet vazhdimisht, jo me hapa radikal, po të ndryshohet vazhdimisht në mbështetur në nevoja që i kanë nxënësit, sepse ata janë fëmijët lindur në këtë shekull, ndërsa shpesh mësimdhënësit, edhe pse po ndrohen gjeneratat, janë mësimdhënës që kemi lindë shekullin e kaluar. Dhe këto brezat, normalisht edhe natyrshëm ka ndallime. Shumë të vështirë. Kështu që këtu jemi për me u gëzu sot për lirinë që e kemi, falë gjaku dëshmorëve, e sakrificës shumë të madhe edhe të mësimdhënësve që shumë prej tyre janë edhe heronjë të luftës ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Me gëzu këtë fest, po me gëzu duke mendu për zhvillimin e Kosovës, për ecjen tutje, lëvizjet,
me hapa pak më dinamik edhe sistemit arsimit, se sistemi arsimit duhet i pri zhvillimeve shoqërore. Po mirë, keni marrë urime sot, po besoj, qoftë nga nxënës, qoftë nga të afërm? Po, ka marrë urime, edhe kisha dasht me nda me juve urime që unë i dash në mëngjes. Urimin që e dash ishin urimet për mësimdhënësit e mi, arsimtarin Murteza Berisha, mësuesin time të parë Sadete Haxhion, dhe gjithë mësimdhënësit në të gjitha nivellit e arsimimi që i kam pas deri te profesoresha Mimoza Gjokutaj, që te ta unë e kam gjithë vehten. Përmes tyre jam zhvillu, edhe në aspekt profesional dhe akademik, dhe ndihem e përmbushur fal afërsis dhe gatishmëris mësim dhënësve për krah. Ndërsa urimin e pare mora nga motra ime, e cila është më e madhe se unë, dhe është profesoreshe gjuhës Shqipe, Shaha, e cila gjithmonë në prin me urime e grabit. E bën hapin e para, Edhe e mora prej saj, edhe pse u mundova me një grabit urimin, po nuk më rina. Kështu që këto ishin urimet e para, ndërsa gjatë ditës takova shumë si mëdhënës, dhe ata sa janë me aktivitetet e tyre në përshkolla, shpreh prej kësaj studia, shpreh urimet e mia më sinqerta për ta, duke ju dëshiru shumë shëndet edhe sukses në këtë sfit me cilën ata për balafaqohen me generata të këti shekullit, të kësaj teknologjie, të këti globalizime. Këtyre ndryshimeve, të gjithë. Ndryshimeve. Kështu që jo pse është ditë feste e nga njëherë emocionohemi më shumë, po e ndjej një përgjegjësi që atë përvojën time profesionale të ndajmë e mësimdhënës dhe t'ju krijojmë hapësirë për aq sa kemi mundësi, t'ju krijojmë hapësirë që ata të vinë në qendër dhe për mes kërkesave të tyre të përditshme, ne t'i mbështesim në mënyrë që ato rezultatet e të nxënit për të cilat nxënësit luftojnë klasë çdo ditë, ti bëjnë shumë të lehta mësimdhënësit duke ju afru mbështetje të zhvillimi profesional, të nevojat për pajisje, materiale didaktike, të krijimi kushteve hapsinore, infrastrukturore, të krijimi klimës në gratë, e miqësor për fëmi. Dhe më thonë, ka shumë sfera me të cilat një mësus gjatë ditës i ka në konsiderat, deri sa të shkon në dhomën në klasën e vetë me zhvillu mësimin. I këto janë vetëm pak disa nga sfidat, le themi, kështu, me cilat të mësuesit balafaqohen. Jo e bërë shumë vite tashmë, që juve e tash edhe në fillim keni ndruar edhe pozitat në një farë formë, ndoshta edhe tjetër, ndoshta edhe një sakrifikuar mësim dhënjen në këtë rast për të marë pozita udhëhecëse në të mirën gjithmonë të mësim dhënjes, të mësim mësuesve në këtë rast, po edhe nxënësve, apo jo? Është e vërtet se u jam mirë njësë gjithmonë mësim dhënësve të mi që më kanë shty tutje. Unë po, në vitin 93-94, vitin shkollor, në moshë fare të re, 29 vjeçare jam bërë drejtoresh në një shkollë fillore në rrethonat vërtet politike shumë të vështira, kur sistemet e arsimit veç u ndonë definitivisht nga ishë sistemi Jugoslav dhe sistemi i Serbis për të ndërtu një sistem të pavarur, sepse kishte qindra arsye pse duhej të bëheshin ato veprime. Dhe duke pa të nevojshme, pse më dhënësit e mi që udhëheshin arsimin në komunën e Mitrovicës, unë i morra detyrat pa ditë shumë se qëfar do të thot me qenë udhëhes. Me qenë udhëhes atëherë është dasht me pas një guxim më shumë, sepse jemi balafacu çdo ditë të zëm me presione nga ushtria, nga policia sërbe. është dasht me u balafacu me nxënës të cilët kanë udhëtu largë, ndoshta e në orët e vona, për shkak se e kemi pas ndrimin e pasdites,
edhe pse kemi qenë 1000 nxënës shkollën tonë, paralele Shqipe, nxënës të kanë utu larg, me pas konsiderat se ata kanë me u kthy në shtëpi, në një rrugë, Nordvona, në një rrugë, jo të sigurt. Me një familjet e nxënësve tonë kanë qenë vërtet të larguar nga puna dhe me kushte shumë të vështira ekonomike, me ju gëzu një feste kur një prind ka sjell veshëmbathje për fëmi. Familia Sylla, për shembull, Mitrovice, familia Broja, plot familje të prindve të shkollës tonë që kanë sjell. Por edhe ka qenë një gëzim, jemi gëzu për këto, ose poçat për me ndryshu klasën. Prej kësaj perspektive, diku i duket ndoshta jo shumë e rëndësishme, po me i pas poçat në përdhom, në për klasë ka qenë gëzim i madh, luks. Ndërsa, po, udhëheqja është një sfidë sot, sepse me qenë udhëheqës duhet me pas shkatësit të shumë feshta, në mënyrë që t'i mbështeset mësim dansit për nevoja që i kanë me përsjell trendin zhvillimor. Kosova sot është e hapur ndaj botës. Nuk mund të themi se mirë jemi në ambientet tona, sepse jemi të vëzhguar edhe të kalojmë në proteste ndërkombëtare, si çdo shtet tjetër. Na njohin njerëz prej asaj, prej mënyrës si mendojnë nxënësit tonë përmes testimeve, si i kuptojnë gjërat nxënësit tonë përmes testimeve. Ndërkombëtare nuk mund të themi se jemi në rregull. Prandaj me qenë udhëheqës duhet me pas parasysh të gjitha këto rrethana që më i ofru mbështetje mësimdhënësit edhe nxënësit në fund të fundit, krejt kjo bëhet për nxënësit. Pa dyshim që po. Kështu, ajo rruga edhe historia atëherë na ka shty për para duke qenë shumë aktiv në shoqëri, duke ofru shoqëri skrit kapacitetet që i kemi pas për me organizu jetën në rrethana okupime. Deri te shpërthimi i luftës, kemi pas shumë angazhime rreth organizimit të procesit edukativ arsimor në rrethana kur edhe mësimdhënësit kanë migru jashtë për shkak kushteve ekonomike. Po gjithmonë janë gjetur rrugë që e kanë ndihmu procesin edhe sistemin me majtë gjallë. Tani më kemi, duhet të kuptojmë se jemi në fazat të zhvillimit, unë dëshiroj të shpallë dhe arsimin edhe Kosovën që e kemi të i kaluma fazat në zhvillim, po jemi në zhvillim, jemi në fazën e zhvillimit, po edhe zhvillimit arsimit edhe të kuptojmë drejt se fëmit dyherë nuk kalojnë në për të njëjtën klasë, në për të njëjtën nivel, kemi përgjegjësi shumë të madhe që krijojmë mundësi që ata të mrinë shumë më shumë se sa breza që po gradualisht po u adërzojmë sistemet. Mirë, ju mungon periudha kur keni qenë mësimdhënëse? Shumë. Shumë, nëse ndonjëherë kam kry detyra shumë ndryshme në gjatë karierës, por nëse kur reflektoj dhe mendoj, është shumë privilegjë për një mësimdhënës që e përfundon karjerën duke qenë mësimdhënës. Sepse veç aje din, me tërqenjen, ajo se ajo, me tërqenjen e vetë se qëfar përkushtimi është me qenë mësues edhe inovator, edhe kreativ, edhe bëndës, edhe shkencëtar, edhe me ditë përmbajen, edhe me ditë qëndrimin me nxënës, edhe me rujtë, do me thonë, 30-40 vjetë me përsjell breza. Nuk ka hiç më knasësi se kur një mësimdhënës mahet me nga nxënësit. Ajo është rezultati final edhe më i rëndësishëm për një mësues. Kur ty brezat e ri të majnë men për diçka specifike që njëherë në një moment saktuar i ke ndihmu me orientu njëtë, nga njëherë një fjale mirë, një veprimi mirë, nuk është të thënë gjithjetën, po në momentet të caktuara kur ke influencë, ke ndikim të
i riu të nxënësit, e fëmiu, beson i orientohet jeta. E thashe dhe në fillim, hapat e parë, thuiset jetës, ndoshta jo hapat e parë kur merr me këmbët, po gjithsesi sa i përket qoftë karrierës, qoftë përgatitjes profesionale, merren pikrisht nga mësuesit e parë. Momente, ndonjë moment që ndoshta nuk të është hequr asnjëherë nga kujtesa, që do të doje ta ndaje me ne. Nga periudha si mësimdhënëse gjithmonë, duke kujtuar gjithmonë meqenëse se jemi në ditën e gjithmonë mësuesit. Është e vërtet e madhe pedagogjia i jep. Pedagogia shkencë vjetër, nuk është se ne sot po e zbulojmë. Ajo gjithmonë rimerret nga këndvështrime ndryshme edhe rrethana të ndryshme që shoqëria e sjell klasën. Tash kemi rrethana të reja, ku mësimdhënësi duhet të zhvillojnë shkatësi të reja. Për veten e tyre në mënyrë që pastaj ju afrojnë nxënësve mbështetur në kërkesat që i kanë aq sa mund të arrinë ata në ato kërkesa. Më kujtohet, kur unë kam fillu detyren si mësimdhënëse në shkollën Fazli Grejçevci në Shqipol të Mitrovicës, ku edhe kanë qenë mësimdhënës të partë shumë figurat njohura të Kosovës. Në një depo kishin qenë disa të hudhura, disa mjete didaktike. Edhe luta drejtorin të ma jap qelsin që unë të adaptoj atë këthin si, me gjana që veç i kanë bush, karrikat vjetra, tavolina, çka kanë mujtë dhënzve, mjetët didaktike. E luta me ma dhonë qelsin që të adaptoj në tip kabineti. Edhe aj me dashamirësi, tha, po veç a kemi njerë stil. Po e adaptova atë ambient, e unë isha shumë krenare, që unë i krijova disa kushte minimale me punu me nxënës, me ligjeru me ta, dhe mandej të gjithë mësimdhënësit, kogja e kishin lakmia dhe veprimin tim, ndoshta dhe u bë si model për të tjerët. Ka shumë momente kjo rruga ime e punës në arsim, vërtet, është e pasur, se e shumë si mëdhënësve. Ka momente kur unë vetë kam supri një nxënësi, për shembul, kur unë jam di e mërzitur me vdekjen e prindit tim, një nxënësi cili 2-3 muaj më herët e kishte humbë nënën, më tha, mësuse ati nuk do të nëspegosh më asë një hera, shumë o vedisova. Sa u preka pëse u mërzit që para nxënësve, nuk duhet mësusi me u mërzit para nxënësve. E mësova një mësim jetësor, sepse mësimdhënësit e denjë, asnjëherë brengat e tyre nuk i shfaqin para nxënësve. Kanë shumë, e di edhe sot, edhe atëherë kanë pas, edhe sigurisht do të kenë se mësimdhënësi ende nuk është fortë në qendër me uni i dinjitetshëm për punën që e bënë. Po, nuk duhet me tregu atë se çfarë ndjen jashtë shkollës e me u shfas të nxënësit. E majnë men shumë dritoni nxënësit që nda mësus e tha, a nuk du të nëspegosh më asë një hera? Po, po, thash veç, nduhet me mendu edhe pak qa po spjegoj sot. Unë duket se kjo momenti i kabinetit, veç se pas ka shfaq këtë shpirtin e udheqëses, në këtë rast edhe dëshiren për të ndryshuar më shumë, edhe jo rasisht keni pas edhe pozitat në cilat veç se keni kaluat në pozitën që jeni, që sësi të doja të ndalesha pak edhe të pjesa të koha, kur juve keni qenë edhe deputete, gjithashtu keni kontribua edhe në nënshkrimin e pavarësisë Kosovës, pavarësin cilën e gëzojmë sëtë, e kjo është nderi madhë, po besoj, për juve, po edhe për ne, gjithashtu që të kemi sot këtu me ndamin i dhe eksperiencën. Ju faleminderit që sot kështu në bisedë edhe këtë moment timin, sepse unë besoj në tënjën e nënës Tereze, bëjmë gjëra dvogla me dashuritë madhe, nëse dikush e ka përjetu këtë tënjën lëpurën e vetë, unë e ndjej gjdo ditë, sepse në gjatë kësaj rrugë që e kam bë, gjithmonë kam qenë shumë afër me njerëst me cilët kam punu.
ju kam përkushtu me shumë pasion punës edhe detyrave e përgjegjësive. Po edhe, jo vetëm në aspektin profesional, por edhe politik. Asnjëherë nuk jam dalë nga rruga e popullit. Jam mundu me qenë afër tyre, jam mundu me i përfasu shpesh, me qenë zëri tyre aty, aty ku unë kam rri. Dhe falk ndështë, besoj unë, falk ti për kushtimi shumë të madhë. Pambarësia e Kosovës më ka gjetë si deputete në Kuvendin e Republikës Kosovës. Më ndohet me thonë se pas luftës demokracia sa do e re që është në Kosovë e që ka fillu të ndërtohet edhe pas luftës me formimin e partive të reja politike janë sharmi i jetës tonë edhe se cili duhet me kuptu që po e ndërtojmë demokracinë falë sakrificës shekullore të njerëzve tonë. Nga ky kënd vështrimi kom pa formimin edhe themelimin e partive politike. Edhe nga ky kënd vështrim kam marë përgjegjësinë në Partinë Demokratike të Kosovës pas luftës, duke kurorëzuar ndoshta krejt lëvizjet që i kam bërë para edhe gjatë pjesës para vitit 1999. Prandaj, më dha ky rast që janë sakrifiku brezat e unë me vë firmën në deklaratën e pavarësisë. Vërtet e ndjej vetën të privilegjuar, edhe me këtë rast, a ditë nëse më pytni si e ndjej, nuk kam ditë që ka me mendu për para. Për kënd me mendu për para. Fëqinja ime e parë, Zarifja me Agjën Sahet, Abla Zarife me Agjën Sahet, që një djale kishin ushtar të UÇK-s, e një tjetër ishte i vrarë në demonstratat e... Viteve të djeta, po përsoj, në djeta? Po, viteve të djetë e nëndë. Më kujtoj kja jam, më kujtoj kja daja im që ishte luftari brigadave të Elbasanit në vitin 1900 e... luftën e dytë botërore, për shembol. Më kujtoj shimë si më dhënë si të vërarë të luftës, Fatime Gjaka, Murat Emini, dikon më shumë se 15 më si më dhënë së të Mitrovicës. Nuk e disha si Kosova dhe ta merë vetën e dhe të zhvillohet. Po gjithë mund të falemderu Gjakut e sakrificës historike. Edhe nga krejt këto mendime, më doli një poezi shumë e shkurt, shumë cilën kur s'ka mujtë, as me rritë, as me shtu. Atë poezi, gjithmonë kam qef me nda me njerës, kur më pysin për këto momente, kështu që nëse nuk di mirë me recitu, ju kërkoj falje. As pak do të ndëgjojmë me knaci. Poezia thotë, kështu, sot jam pjesë za e miljant, e të gjithë atyre që ranë, e të gjithë atyre që danë, e të gjithë atyre që festojnë, e të gjithë atyre që gëzojnë. Edhe më duk vetja me të vërtet që isha në 1 milion pjesë ndarë, e nuk disha ka me për qëfar me mendu për para, kur më shtirë emri me dalë me nënshkru deklaratën, i falemderova gjithë ata që në solën lirin, e në solën mundësin që ne t'jemi pjesë e historisë duke nënshkru deklaratën. Suna Drita, ishte knaci të ndëgjoj rëfimin tënë, dhe si që thash ashtu në fillim, për ndjem akoma më shumë krenare, akoma më shumë nderuar që ju pata musafire këtu në studion e 410, dhe për shpresoj që duke ju rrushën detë më spare, suksese të më sundalëshin asë njëherë, dhe sa më shumë breza e gjeneratat për cilëshin në përtuartit të vajnë. Palëm derës shumë për ftesën, keni nderu. Ishte shumë knaci edhe për ne. E përshpesoj që do shijem edhe herave tjera, pëse jo për diskutu për së shtetë tjera. Me shumë dëshirë, edhe shumë e gatshme, që temat për zhvillim të sjellim në studio televizive, që të marrin mesazh njerës që janë në procese zhvillimore. Shumë e vërtet, edhe të nevojshme gjithashtu. Po, shumë. Faleminderit shumë.